jemi rikthyer në pjesën e tretë dhe të fundit të emisionit ton. Kam mbritur me Regjinin. Përshëndetje, mirë se na erdhe. Mirë se ju gjeta. Mirë. Si ke qenë? Dhe mirë ju so. Ju so shumë shumë mirë, Biles. Shumë faleminderit. Erdhi e premtja. Po na vjen dhe shumë Valentini. Njerëzit fillojnë dhe mendojnë jeta jonë si do jenë, sa e bukur me lule pa lule, me yje, me kështu sa po kishim dhe një temë, unë nuk mërziten fare, sido që të vijem shumë. Pse, si ishte tema që... Dashuri, po të jemi vetëm, mërzitemi apo presim një dhuratë? Ti si më ndonë? Varet nga pjekuria emocionale, që të flasim për dashurin, duhet të kemi një formë maturimi e para. E dyta, jeta është pak e çuditshme. Vendimet më të rëndësishme tonat, ne i marim në momente që veç të pjekur nuk jemi, ose veç të qarë se çfarë kërkojmë. Kështu që, historia e njerëzimit ka kaluar në dallgë dhe në lëvizje të përhershme dhe të përhershme, duke u ballafaquar në pjesën rreth familjes, rreth dashurisë. Ndërtojmë familje ose detyrohemi të martohemi në një kohë kur të jemi në fazën pjellore, që të mund të riprodhohemi, dhe është faza në të cilën ne jemi më pak të vetëdijshëm se ç'është dashuria. Pjekurin dhe se çfarë është dashuria ne fitojmë shumë vonë, atëherë kur ne ndihemi rahat me veten, kur nuk e kemi problem për anushmërin, kur e kuptojmë dashurin që jo detyrimisht jetin gjashëm me ne, kur nuk e kemi frikë ditën në mëngjes, kur faktor tjetër që më vjen mëndje në këto momente është kur nuk kemi frikë të themi jo, dhe kur nuk kemi frikë të jemi vetëm. Dhe kur nuk kemi frikë të temi të duas. Aty pas e vim pjekuria që fillon e thua. Po ajo pra, të dish të duash, dhe në momenti që ne dim të duam, jemi shumë të pjekur. Dhe të dish të duash është të kalosh të gjitha këto fazat, kështu që... Po të dëgjoja me vëmendje, po Klajdi diçka do thoshte patjetër se sot për dashurinë. Jo, sot nuk asnjë gjë nuk e hesh, ishte perfekte. E ka bërë perfekte. Që të jemi të gatshëm për të dhënë dhe për të folur për dashurinë, duhet i kemi po të gjitha përgjigjet e gjërave që unë rreshtova. Janë një sër faktorës në të cilën ne duhet të jemi... Po, a duhet të ndihemi mirë me veten në rast se nuk e kemi dikë të dashur atë ditë? Patjetër. Patjetër, të duash veten, të duash jetën, të ngrihesh në mëngjes me buzëqeshje. Më mirë veten se sa dikë tjetër. Detyrimisht nuk ta jep partneri, me partnerin ti mund të ndjesh atë gjë, mund ta ndash atë gjë. Pra atë pjesën që ndjesh mirë dhe vetëm rahatlikun mund ta ndash me të, dhe vetëm kur je rahat me veten ti mund të ndash mirësi, rahatlik dhe dashuri. Kur ti nuk je rahat me veten, nuk ta dhuron dot askush. Kështu që të shijojnë fëmijët, të shijojnë pasionin, të shijojnë ato dëshirat e zjarta, të shijojnë mosha e pasioneve, ato ngjyrat që do, dhe të paktën për grup moshën time, le të shijojmë maturimin e emocionit. Kështu që të emocionit në çfarëdo lloj drejtimi. Unë jam full e dashuruar me jetën, me ato lulet, me kafshët, me njerëzit, dhe besoj që jam shumë afër maturimit, dhe them jam shumë afër sepse kam akoma pyetjet e mia. Që kur ti marr përgjigjen do i ndaj edhe me ju. Kështu që këto pyetje ekzistenciale, këto pyetje të dashurisë, këto çështje që përkasin ekzistencializmit, do të jenë të pranishme në fakt nisur nga mbrëmja e sotme dhe në vazhdimsi. Pra jo më kote nise, ti e nise me koshiente në fakt, po pa e ditur se si është universi, në fakt janë pyetjet që do të na shqetësojnë në nesër dhe pas nesër, sepse mbyllëm javën me një ditë të fortë në fakt dhe me një hyrje shumë të fortë, që unë kemi folur bashkarisht, kur folëm për muajin, për bashkimin e Mërkurit dhe të Plutonit, që do të thotë shumë lehtësisht do të ndihet nga përgjithësi cilë për nesh dhe nga më të pandijshmit apo më racionalit, që është një energji e fortë në univers. Kemi dhe bashkimin tjetër në fakt të Venusit dhe Marsit, që do të bëjë që ky Shën Valentin të jetë pak i stërgjatur në kohë, sot të zgjasi minimalisht të kemi me deri në datën 18, por që dita më e fortë e emocionit është 14-16, kur Venusi dhe Marsi do të jenë paralelisht ose më saktë në hyrje të drejtë për drejtë në gratë barabarta
te briciapi, kështu që përveç faktit kanë rënë në ditët e duhura, por është edhe koha e duhur, sepse është një trevjeçare në të cilën njerëzit po luftojnë shumë për të ditur se ku janë, me kë janë dhe ku duan të çojnë gjërat. Venus i stërgjatur në fakt që do të vazhdoj të qëndroj aty tek briciapi deri në mesin e Marsit, por të paktën kur të largohet, do të na ketë lënë të qartë pyetjen, jam me këtë njeri dhe do të jem i konsoliduar, apo nuk jam, por nuk jam për gjithmonë. Pra do të ndaj shapin nga shegjeri, dhe sidomos për të lindurit në 10 ditën e parë dhe 10 ditën e dytë të çdo shenje. Kështu që është vendosje e rëndësishme, por që do të shkaktojnë dhe pasionet e reja, me pak ngjyrosje, si da them, sepse patet vështirë kur fola për muajin, po do t'a gjej mënyrën. Pjesën kur lidhemi me na duke një joshës, njerëzit që kanë një forum pushteti, ose në lidhje me fjallën, ose në lidhje me pushtetin drejt për drejt, apo me pushtetin ekonomis. Pra, ka një tërheqje dhe pasione që lindin me njerëz që janë disi, ose janë sytë e tjetrit, më të fort dhe më të fuqishëm. Jo detyrimisht për të gjitha shenjat do të jenë raporte të reja, apo njofje të reja që mund të rezistojnë kohës. Konkretisht për shenjën e dashit, nëse lindin pasionet të reja me këtë Venus në hyrje të drejt për raportet të reja, nëse në periudhën kur është Marsi dhe Venusi te briciapët, lindin raportin pasionan në fakt, por të shkurtër në kohë. Dhe ata që janë në një martesë në këtë periudhë, që përkasin shenjës së dashit, të paktën për këtë periudhë do të kenë momente të forta, kështu që ndoshta do të marrë dhe dhurata të mira, apo do të ketë refleksione të tilla që do të jetojë emocione të forta nga dita e sotme dhe deri në datën 18. Për demat, duket sikur 10 ditë i parë dhe i dytë i demave ka pasur në një kohë të stërgjatur shumë pyetje rreth martesës së tyre. Ajo që ndodh me hyrjen e Marsit dhe të Venusit, duket sikur ata që do të vendosin që të jenë me njëri tjetrin ose të bien në ujdi, do të jenë përgjatë, do të jenë përgjithmonë. Pavarësisht që Urani që është aty, që krijon një formë, një tendencë pasigurie ose paqëndrueshmërie. Ndërsa ata që do të vendosin që të ndahen, jam e sigur që do të ndahen përgjithmonë. Shpresoj që të mos jetë për Shën Valentinin, edhe pse jam e sigur që demat, për këtë fund mos shikoti se nuk të përketi. Urani është akoma në 11 grade në disa minuta, kështu që do të vi koha që do kesh pyetjet, por që do ta kalosh testimin e kohës sepse e di hartën tënde. Dhe ditë i tretë se ditë parë nuk preket fare. Dhe ditë i tretë thjesht do të shijoje një fundjavë afër familjes apo afër njerëzve me të cilën do të ndiheti familiarizuar. Dhe ka një forum dhe me bashkëpunëtorë dhe me njerëz, ka një forum qëndrueshmërie ose sigurie. Pra është një hyrje shumë përforcuese ky Venus në këtë 14 shkurt. Kalëm të binjakët të cilët nëse lindin emocionet të reja me Venusin të briciapët dhe hyrje në hyrje të drejt për drejt me Marsin, duket si kur mund t'i rezistojnë kohës për gjatë. Dhe në përgjithsi, binjakët dhe briciapët shpesh do t'i ndeshin që janë të martuar dhe kryojnë martesa të mira apo rezistente ndaj kohës. Në periudhën në të cilën ndodhen, përveç sigurisë dhe emocioneve të mira apo të ngrota apo të besushmëri, apo plotësushmërisë që do të ndihen gjatë fundit të javës, gjatë tjetër që mund t'i shqetësoj, por që përsëri do t'a gjenë sigurinë në familjen e tyre, është ndoshta lajme të cilat kanë të bëjnë me zhvillimet në karrierën, apo në punën, apo në profesionin e tyre, ose pasiguri që lidhen me këtë pjesë, me pjesën e profesionin. Por që gjithsesi gjatë fundit të javës do të mbizatroj mbështetja dhe suporti i familjes. Ndërkohë që nëse lindin pyetje të tilla, jam e sigurt që do të jenë momentale, nuk kanë të bëjnë me curinë e mirë të kohës dhe të momentit në çështjet e punës së tyre. Pra do të marrin një formë shumë më të mirë në vazhdimsi. Mjafton që të mos bëjmë presion në momentet që flasin ose shpresojmë që të mos kenë kaluar një ditë pa presione në diskutimet në ambientet e punës sot. Vim të gaforia, nëse lidhet me Venusin dhe Marsin të briciapët, duket si ku kryon raporte
zhvillimi quhet, por nuk di se si, do të thënë është një formë komprometuese, nëse bëhet një lindje diçka në këtë periudhë, sjell zhvillim. Sjell zhvillim në karrierë, sjell zhvillim në produktivitet, po dhe në ekonominë e tyre apo në xhepin e tyre, pra është nxitës. Hyn tek raportet e mira, sepse raportet unë i quaj produktiv, të tipit që nëse bëhen dy njerëz që nxisin dhe nxjerrin më të mirën tek tjetri, në mënyrën se si i ndihmojnë apo i shtyjnë për zhvillimet e tyre të karrierës, është raport i mirë, është raport produktiv, pavarësisht përplasjeve që mund të kenë, sepse janë ballë për ballë dhe shpresojnë që të kenë një hon diku në një shenjë të ujit, që ta bëjnë edhe të ngrohtë dhe sentimentale dhe të ndjeshme ai sa duhet. Vim tek Luana, të cilët nuk do të rekomandoja në fakt të binin dashuri në kohën kur Venusi është te Briciapa, sepse është shumë e vështirë që të jetë ditën tjetër dhe ose shumë e vështirë që ditën tjetër të ngelen miq. Kështu që do të ishte mirë që për ata që kanë Venusin dhe Marsin te Briciapa ose për Luanët në këtë periudhë, do të ishte mirë që të krijonin njohje të reja miqësore, të krijonin raporte të reja njerëzore, por në kuptimin e bashkëpunëtorëve. Pra mund të lindim bashkëpunime të cilat të japin rezultate shumë të mira dhe të japin një qëndrueshmëri dhe rezistencë ndaj kohës, po njëkohësisht edhe produktin që ata presin. Pra janë raporte bashkëpunuese të mira, por nëse nuk ngatërohet me erotizmin. Vim tek Virgjëresha, raport i vështirë, mund të niste me përplasje, mund të niste me sfida, por jo i pamundur në çfarëdo lloj forme për t'i rezistuar kohës, pavarësisht nisjes. Ndërsa për sa i përket fundit të javës, duket sikur kanë marrin frymëlirshëm nga zgjidhja e disa çështjeve që kanë të bëjnë me profesionin, që kanë qenë intensive nisur nga dita e sotme. Kështu që në saktë përfunduar në ditën e sotme, pra kishin gjatë gjithë javës ditë intensive me shumë pikpyetje, me pasiguri, por që morën përgjigjen apo u konkluduan në ditën e sotme. Kështu që do të shijojmë këtë lektësi emocionale gjatë fundit të javës, edhe pse kam bindjen që do të zgjedhin miqet e shoka afër vetes. Pra nuk do të jetë dashuria ajo që do të ngjyrosë fundin e javës, por që do të jetë fillimi i javës dhe në vazhdimsi ajo që do të dalë dhe prioritet pikërisht dashuria. Vim tek peshoria, të cilët me çështje të vjetra që i përkasin familjes do të merret gjatë fundit të javës, ndërsa për sa i përket Venusit e Briciapi ose a kush nga peshoria dashurohet për sa kohë Venusi është e Briciapët, është pak si luftë gjigandësh në personalitete, kështu që nuk do ta rekomandoja drejt për drejtën nëse nuk kanë pjekurinë emocionale të pranueshmërisë. Pra duhet të ndjehen rahat me veten dhe duhet të pranojnë tjetrin në formën që janë, sepse ndryshe duket sikur do të jenë dy gjela bashkë dhe kjo do ta bënte të vështirë që të merrte një formë të qartë dashuria në momentet kur lind me Venusin tek Briciapët. Megjithatë, do me thëmë presim dashurinë, se kuptova. Disa do të futen, sepse varet ku e kanë hënën dhe ku kanë Venusin. Pra, kur flasim për dashuri dhe për emocione, përcaktohet shumë, për gocat përcaktohet nga hëna dhe Venusi, po më shumë nga hëna, ndërsa për çunat përcaktohet më shumë nga Marsi. Kështu që në këtë momente, duke qënë që është bashkë Venus dhe Mars, pasioni do të karakterizoj edhe çështet e punës. Do me thënë, do të kemi gjithandej pasion dhe një formë tensionimi, por që realisht do të dali për mirë. Për shkak të energjisë së fortë, pra, sido që ti do të kalojë në mendjen e gjithë secilit, pavarësisht moshës, pjekurisë apo statusit që ka. Dhe do të dëgjojnë dhe për ju gazetarë do të dëgjojnë edhe lajme që janë paksa të zhurmshme ose sekrete të zhurmshme që kanë të bëjnë me këtë pjesë, kështu që pavarësisht nëse je apo jo e interesuar për dashurinë në këtë periudhë, do të jetë objekt mendimi. Do të jetë subjekt mendimi, do të jetë kështu tematikë qendrore, pra do të kalojë në mendjen tënde më shumë se sa një herë gjatë 24 orëshit. Kështu që nëse lindin dashuri të reja në periudha të tilla, do të duhet të jetë punuar fort me pjesën e pranueshmërisë. Nëse jo, ta shtyjmë për pak më vonë. Do ta kenë shumë të thjeshtë kur Venusi të shkojë tek ujorët, edhe për të ndjerë mirë dhe për t'i marrë lehtësim, po edhe për të nisur histori të lehta, jo të nisin me luftat që në fillim. Vim tek akrepat, të cilët për sa i përket fundit të javës, duket sikur do ta kalojë, do të
zgjedhin që të jenë me familjen, me miq, me shok dhe me njerëz që ndjehen të pranueshëm dhe të besueshëm, sepse është ndjesia e besueshmërisë ajo që është e domosdoshme dhe nevojshme për momentin që flasim. Mund të jetë diskutuar sot dhe në vazhdimësi të të hënën paradite, tema që nisin lehtëshëm në fakt, por që nuk përjashtohet vendimarrja në vendime të rëndësishme. Pra në, duke nisur si për muhabet ose lehtëshëm një diçka, mund të konkludoj në vendime të rëndësishme. Ndërsa nëse dashurohet me Venusin tek Britjapët, jam e sigurt që lirshmëria në zhvillimin e njohjes apo të raportit do të ishte lehtësisht e shijueshme prej tyre. Pra janë raporte që zhvillohen lehtësisht dhe që rriten dhe marrin formën që duhet jenë lehtë, pa pengesa të mëdha, pavarësisht se kemi të bëjmë me dy personalitete të forta. Si Britjapi ashtu dhe Akrepat janë personalitete mjaftueshëm të fortë për të pasur edhe me ambicie të forta, por që gjithsesi Erosi i bashkon. Vim tek shigjetarët, e cilët duket sikur shigjetari dhe Britjapi janë një kompensim shumë i mirë apo një vazhdimsi shumë e mirë e njëri tjetrit. Kjo e bën që në momentin që dashurohen kur Venus është e Britjapët ose kur dashurohen me një Britjap, ka përplasje të forta, po e sigurt është që i reziston kohës. Pra pavarësisht përplasjeve apo refuzimit të momenteve të parë apo të periudhës së parë apo të muajve të parë, i rezistojnë kohës shumë mirë dhe mund të arrin edhe në raportë zhvilluese dhe produktiv në fund, duke marrë dhe forum me shumë sforcë, po mund të marrë dhe forum të qëndrushme. Ndërsa përsa i përket fundit të javës, të qëndrojnë larg bisedave që kanë të bëjnë me çështjet e ekonomisë, me lekun, dhe nëse u kërkohet borxh, të bëjnë sikur ta mendojnë dhe të japin përgjigje nga e hëna në vazhdimësi. Jo, borxhe nuk është gjë e mirë. Ndërsa pjesën më të madhe të kokës do ta gjejnë që do ta shpenzojnë për një çështje të rëndësishme profesionale të partnerit të tyre, të njerëzve të tyre apo të familjarëve të tyre. Vim të Britjapët, të cilët kanë Venusin në hyrje të drejtë për drejtë me Marsin. Po pra, se e përmendë shumë mirë gjatë horoskopit. Çfarë do të thotë për Britjapët kjo? Për Britjapët kanë shumë energji, do me thënë në momente që flasim, vinë nga një periudhë, ose mësat kanë kaluar një periudhë dhe janë duke kaluar një periudhë goxha të fortë. Është, ka qenë si cikël i tyre, të cilën në varësi të datës së tyre të lindjes kanë filluar ta ndjejnë në fuqinë e universit që në prillin e 2008-s. Do të vazhdojnë që të jenë shpesh në qendër të vëmendjes për universin, po dhe të njerëzve të vet deri në prill të vitit që vjen. Kështu që duke qenë që është një periudhë në të cilën kanë kaluar dallgë të forta, stuhi të forta, ndoshta dhe humbje të mëdha, dhe janë sforcuar shumë si me karrierën, si me ekonominë, po dhe me fizikun e familjarëve të tyre apo të njerëzve të vet, apo dhe të vetes vet, nëse janë një moshë që është janë moshë në pjekurisë në kohën e Saturnit që bie mbas të 60-tave. Më falni. Kështu që ta morën frymën sot. Sepse ky horoskopi na lë të gjithëve pa fjalë, me gjithë kështu, asnjëri nuk flet, asnjëri nuk piptin dhe dëgjoj. Kështu që ai po bën shënime me qeramatit. Ka kanë me lule me zemra. Me zemër me. Po. Duke qenë që janë hyrje të forta, kanë në fakt që kanë filluar që në datën 17 dhjetorit të 2020-s që po ngrihen dhe po ngrihen fuqishëm Britjap. Në drejtim Britjapët, në drejtim të profesionit dhe në drejtim të çështjeve praktike dhe të ekonomisë, duke strukturuar bazën në të cilën do të mbështeten për vazhdimsinë e tyre ekonomike. Ndërkohë kanë kaluar dhe dallgë të forta të Venusit, që do të thotë me vendosjet e tyre emocionale kanë pasur shumë pyetje dhe un shpesh të paktën nga fundi i tetorit, nga data 31 tetorit deri në këto momente, kam folur për luhatjet dhe ankthin që kanë pasur në raport me jetën e tyre personale, duke qenë që janë shumë të qëndrushëm në mënyrën se si funksionojnë. Dhe shpesh do t'i gjejmë ose që martohen shpejt dhe ndërtojnë strukturat të qëndrushme, ose martohen shumë vonë. Pra, janë të ekstremeve, pra, ata që martohen shpejt, ndërtojnë familjen shpejt, për, e mbajnë deri në fund. Ndërsa sa më shumë rriten, aq më shumë kërkues bëhen, dhe aq më vështirë është që të thonë ato pon, apo të mendojnë se kanë gjetur partnerin e duhur me të cilin mund të kalojnë jetën e tyre. Kështu që shpesh do të gjejmë ose do martohen shpejt, ose do martohen vonë në kufit maksimal të pritshmërive të tyre, por e rëndësishme është që e arrin, sepse kanë shumë të rëndësishëm vazhdimsinë. Pra kanë pasardhësin shumë të rëndësishëm.
përditshëm. Duhet me patjetër që të lëmë pasardhës, sepse janë struktura tradicionale dhe që duan me patjetër të lënë ADN-n e tyre. Kështu që interesante. Gjana tjetër, Britjapët. Po, shkojmë të parashikimin foljavës për Britjapët. Me qënë se i ka hyrë. Dhe duke qënë që kanë Venusin dhe Marsin në hyrje të drejtë, për drejtë ndijen, jo vetëm pasionant në çfarëdo logje që flasin dhe që bojnë, por ndijen edhe pak nervoz ose ta ashpër në gjykim. Nuk duhet të bëjnë presion më shumë se që mban njeriu që kanë përballë, pavarësisht fuqisë dhe pushtetit që ndijen, apo pavarësisht energjisë në të cilën janë. Të mos harojnë që janë futur në fazën Marse të tyre. Janë futur në fazën në të cilën vështirë se do kenë firo të paktën 10 ditë parë dhe 10 ditë i në fakt janë 25 ditë, sepse kanë ngelur Plutonin në 27 gradë disa minuta, pra kanë ngelur shumë pak të Britjapit, duke se kur po e zgjas të Britjapit, po vetëm dhe ngatmimin. Sepse unë kisha nevojë ta di se kemi ata që i përmendin. Ata që dashurohen nga Britjapët në këtë periudhë, do të jenë thjesht vetvetja, konservator, të qëndrushëm, rezistent dhe imponues në formën e tyre. Megjithatë, raportet që lindin në këtë periudhë për Britjapin i rezistojnë në kohës. Është përshtatur totalisht me natyrën e tyre. Vetëm pak, shumë pak kujdes me tensionimin dhe me ankthin e pa justifikueshëm për një pjesë të mirë në mënyrën se si do ta nxjerrin, do ta shprehin apo do ta shkarkojnë gjatë fundit të javës, sepse mund të bëhen pak të rënd në ambientet e tyre, ku do të ndodhen apo ku do të jenë apo në familjet e tyre. Vim tek ujorët. Ujori, nëse dashurohet me Venusin të Britjapit, duket si kur gjen gjysmën e ti më të mirë. Po duket se, sepse në thelbë duket që mund t'i rezistoj kohës, mund të lindë dashurie madhe, por vështirë se kornizohet. Pra janë ato dashuri që mund të zgjasin vite dhe më tepër hanë veten dhe futen në sfidën apo futen atë pjesën e kohës që investimi në kohë dhe duhet me patjetër të ngul këmbë derisa të marr formën sesa qëndron dashuri, por i ha koha dhe i stërgjat koha. Kështu që do të rekomandoja ujorët nëse kanë Venusin dhe Britjapët të dashurojnë po të hedhin në syt tek diçka më toksore ose më e prekshme. Pra jo t'i ketë një Britjapë në brinjë, apo në përbalë, ose të hevin sytë të një shenjë aeri, apo të një shenjë toke tjetër, apo të shenjë ujë. Për të shijuar këtë Venus, sepse është një Venus i mirë në fakt. Ndërsa përsa i përket çështjeve të fundit të javës, do përpiqen që të zgjidhin çështje që përkasin familjes për të vendosur në një vit të drejtë. Edhe pse pa dashje, do t'a gjenë veten në diskutime që mund të hapin plak të vjetër, apo mund të hapin në memorë, mund të zgjojnë në memorën tyre kujtime jo fort të këndshme që i përkasin të djeshme së tyre. Vim dhe tek peshqit, të cilët në fakt, në qoftë ashtu sikurse binjakët me Britjapët mund të bëni raporte shumë të mira, edhe peshqit, nëse kanë Venusin tek Britjapët, është nga to momentet ose është ajo kategori e peshqve që do kërkojë qëndrushmëri, stabilitet, por njëkohësisht do të arrijë të ketë atë që do, familje dhe një mbështetje të përhershme, por vetëm peshqit që kanë lindur me Venusin te Britjapët. Të tjerët, ata që nuk e kanë aty, mund të shijojnë momentin, mund të ndërtojnë momente sa do të zgjasin. Mos të harojmë që një nga kushtet e padiskutueshme të pjekurisë emocionale është të pranojmë që lumturia është momente, nuk është vazhdimsi. E kuptova. Mirë, do ta mbyll me një pyetje. Fase nuk rritotëm, domethënë. Kush është shenja më e privilegjuar për këtë Shën Valentin? Që do të kënaqësh. Jo, nuk është. Nuk është Britjapi, janë shenjat e ujit. Ato që do të shijojnë në më shumë ngjyrën janë shenjat e ujit. Ti çka e shenjë ujitin? Është gafore. Është gafore. Akrepa dhe peshqit. Tok. Ti do shijosh qëndrushmërinë, sigurinë. Shenjat e ajrit do të merren me zhurmat dhe lajmet dhe çfarë do të ndodhi vërdall, sepse do të jenë ata që do të jenë përcjellësit më të mirë të informacionit dhe në fakt nuk është se do të jenë të pakta. Si lajmet, ka një shenjë në vetvete që do ta shijoj Shën Valentinin ajo. Jo, nuk ndodh asnjëherë biri, e di pse, sepse butafori këto që thon shenja që do ta festojmë më mirë Shën Valentinin. Nuk qëndron, sepse siç e fola në hartën e unë mund t'i përkas peshkut, por mund të kem Venusin tek Britjapi, nëse e kam të tillë do ta shijoj maksimalisht, por nëse e kam tek peshqit, thjesht
Jo, un, por në që se do isha e vogël ose un dikur, do më tha e goja, do më rzitesha, dhe do isha kështu që pse mua s'më do njeri. Kështu që varet se ku janë planetet e emocioneve. Sa i përket shurmës për, në këtë zonën tonë mbaruan. Do t'jetë goxha e fort, por që të shtunën nesër do të kemi lajme të forta dhe do të kemi dhe zbulim prapaskenash dhe gjëra të kësaj natyre. Është tensionimi math dhe ka qenë sot në fakt tensionim shumë i math, por që jo, nuk do të ketë luft. Në fund do zgjidhet ndryshe, apo do të shkarkojnë ndryshe, apo të gjendet një forum ndryshe. Pra gjëra pozitive, mesazhe pozitive, se në fund të ditës, kur themi festa e dashurisë, kështu duhet jetë. Duhet jetë në rrad par mes njerëzve, dhe të duan njëri tjetrin, se nuk është qëllimi në vetvete. Mirë, Meru, unë të falenderoj shumë edhe për horoskopin e sotme, dhe si gjithmonë në ndjesim pozitive që na jep. Faleminderit Lej Kraja, faleminderit Klajt Gurica. Faleminderit dhe ju të nderuar televizionistë që na ndoqët, duke ju uruar një fundjavë sa më të këndshme dhe duke shpresuar të shijoni atë. Ne do të ndajemi këtu duke ju lënë në shoqërinë e programeve në vazhdim të Radio Televizionit Publik Shqiptar. Mos harroni që nesër në orën 18 në ekranin ton, pra nesër ditën e shtunë, por dhe ditën e diel, në ekranin e RTS 1HD nis emisioni i fëmijëve sekretet. Është një prodhim në fakt i cili çfarë janë sekretet titullohet. Në orën 18 është vërtet një program për të mos u humbur dhe më pas do të ritransmetohet në RTS fëmijë ditën e mërkurë dhe të njëjtën në orën 19:30. Bashkë ndajemi këtu, mirupafshim.